që prej vitit 1998, Fiti Muça ka nisur rrugtimin e tij në botën e prodhimit të bukës, një zanat i trashëguar me përkushtim, punë dhe dashuri për cilësinë. Prej më shumë se 2 dekadash, furra e tij është kthyer në një pikë referimi për banorët e zonës, të cilët çdo ditë zgjedhin bukën e freskët dhe të shëndetshme të përgatitur me kujdes. Por, për të garantuar një produkt sa më natyral, fitimi nuk është mjaftuar vetëm me pjekjen e bukës. Ai ka ngritur edhe një fabrikë për blojen e grurit dhe misrit, duke kontrolluar kështu të gjithë zinxhirin e prodhimit, nga kokra e drithit deri te buka në tryezë. Drithrat sigurohen nga fermierët e zonës, nga fshatrat përreth dhe nga myzeqeja, duke mbështetur njëkohësisht edhe bujqësinë vendase. Të nderuar teleshikues, ne sot kemi ardhur në Kozare të Bashkisë Kuçov dhe jemi këtu në fabrikën e millit, ose të bluesim të zotit Fitim Muça. Atëherë, ja ku kemi dhe Fitimin, si jeni, se e ka me punë? Me punë, si gjithë tjerë puna kare. Atëherë, për teleshikuesit, kur e ke ndërtuar këtë fabrikë, si të lindi kjo ide? Si fillim, unë kam nisur vetëm me furrin e shërbim popullit, e blonin për mullinët e fshatrave tjerë, po blonin jo cilësore, vinte mielin jo ashtu si duhet, dhe buka nuk praktikesh mirë, dhe detyrova e bera këta disa vite më mbrapa. Furrin e kam hapur në 1998, kurse fabrikën në 2006, 8 vjetë më mbrapa. Shka ka qenë, piknisi ka qenë furra? Po, furra dhe u detyrova që grumbulloj trithrat e fshatarëve këtu, fermerëve, që më plotsojnë dhe blejnë grurën në myzeqen dhe nga tërbufi. Po grurin tonë? Grurin, unë punoj vetë dhe konkretisht këtë doja të thojam tepër që unë punoj vetë me grur vendi. As një minutë. Nuk përdor grurin porti? As grurin porti, dhe çdo gjë që grumulloj janë të fermerëve këtu. Me këta punoj. I detyrojem këtyre se me këta e kam nisur dhe kështu vazhdoj. Dhe sa grur grumulloni gjatë vitit? Grumbulloj me fjalë 3 depo nga 1.500 kujtal, 4.500 kujtal, për deri 5.000 kujtal vetë. Dhe kjo konsumohet mrena kësaj zone? Unë e shes bukën në për dyqane, në Kuçov, në Vegurore, në Tapi, ish kooperativë ose komuna që përmban dhe fshatrat. Lashu, Kozare. Po blejnë dhe mill, përdoren dhe bëjnë vetë një pjesë? Po, blejnë, thashtani. Si është raporti i shitjes bukëve me shitjen e millit? Afërsisht si përqind? Po edhe miell, edhe bukë. Si që thashë nuk mbillet me shumë grur, edhe e blejnë miell. Miell vendi, po. Qa rreze e nxjerrën, të më thonë, ta zonë një kuntal grur, sa miell? Këto janë fabrika pak... Se kjo varet dhe në lloj gruri. Nuk janë fabrika të reja moderne, që vjelin grurin maksimum kalon dhe 75%. Kurse këto 65%. Shumë miell ngjelin hime dhe më shumë shesim hime tani se preferojnë se kanë pula dhe bakti. Po kështu gjende mani rezervë? Është çdo ditë fabrika është e hapur, janë 2 çuna që punojnë çdo ditë, 8 orash. Dhe himët i shitni, ka kërkesa? Himët po, himët të thamin për himët sa për mirë. Por nuk ja dim vlerën si mielli, unë pa ta berë dhe përpara bukë thekre, kisha blerë thekre po gradec, nuk ma pëlqenin sepse shikojnë disa bukë të tjera në për vitrina, pa ta me mielra që vi nga jashtë, janë me përforcus, që i kanë të hedhura dhe ngjyrus edhe për çdo gjë, dhe duket bukura. Buka ime nuk e ka pamjen e bukur të dur, se punon është thjesht mielli siç del nga fabrika. Po ka shijen? Ka shijen. Këta këtu, për shembull se ti je marrë me këta që marrë me klientët, janë të kënaqur nga buka? Janë shumë të kënaqur. Se gruri fshatarëve s'është gjithmonë i njëjti. Se nuk është grur që e bëjnë me përmirësuese dhe del një lloje, me analizat me këto. Dhe përveç grurit, blunin?
Drejt tjetër? Po, kemi dhe fabrikën bluajnë dhe misër të bardhë, ta përcaktojnë misër të bardhë për bukë. Ku gjeni misën e bardhë? Prap nga fermer. Nga fermer, nga zona Myzeqe. Myzeqe jam shumë andej, këtu pak. Myzeqe, do mëlloj, dhe shes një misër. Po që vjen dhe që bluajnë. Po misër, sa më të vej shifra që... Misër më pak, nuk diskutoj, se unë bej dhe në gjdo muaj bukë të këfurë, dhe në korrik dhe në gusht, nuk bet fjallë, qeshu po, që vinë bluajnë, fillojnë që në tetor, deri në prill. Nuk e kam peshuar në një sesasho, po mirë. Kam parë në për fabrika që i bëjnë dhe njomje me ujë. Shua të një. Si është ke puna? Gruri ne... Ose shpërkatja me ujë. Po, ka lagështus fabrika, që je përqindjen e dur që të blujet, sepse dele ashpër, që ose nuk e qonë 14% duhet ajo, ikën në jime e mjelli, dele ashpër, do një lagështit të... Pra nuk të coptohet i thamë. Coptohet, dhe nuk dele ashtu si duhet. Nuk dele si duhet, pra na i bëhat kjo. Po, po. Kjo s'ka zjetë keqe lagështit. Atëherë, ne mund vazhdojmë tek furra. Po, shikojmë dhe atje, me mjellin që kemi këtu, si dalin dhe bukë. Mirë, atëherë për këto faleminderit. Procesi nis me përzgjedhjen dhe bluarjen e grurit, vijon me përgatitjen e brumit, ndarjen e tij në tepsi dhe më pas pjekjen në furrë, ku aroma i bukës sapo dal mbush ambientin. Është një punë që kërkon përkushtim dhe përvojë, por mbi të gjitha dashuri për zanatin. Por, për te përkushtimit në furrë e në fabrik, Fiti Muça njihet edhe për pasionin e tij për muzikën. Ai është muzikant dhe luan me mjeshtëri në klarinet, duke qenë pjesë e shumë dasmave dhe festave familjare ndër vite, ku me tingujt e instrumentit të tij ka sjellë gëzim dhe atmosferë për qindra familje. Sot, pas shumë vitesh pune të palodhur, biznesi i Fiti Muçës mbetet një shembull i një sipërmarrje familjare që ndërthur traditen me cilësinë, ndërsa vetë fitimi është dëshmi se puna dhe pasioni mund të ecin krah për krah duke sjellë çdo ditë në tryezat e qytetarëve bukë të freskët, natyrale dhe të shëndetshme, e njëkohësisht duke dhuruar emocione përmes muzikës së tij. Duke mirë me shije shumë buka e Kozares. Atëherë si që thamë, këtu kemi ardhur ke furra bukës zoti Fiti Muça. Për të treguar për bukën, si prodhon bukën Fiti Muça. Atëherë në ndiqni.
Pra kemi ikna fabrika bloje dhe kemi ardhur tek furra. Paka shumë fitimi e ka si cikët të mbyllur, prodhon millin, e bie në furrë, përgatit bukët dhe shen bukët. Dhe to marrë edhe mill. Fitim kjo është furra. Po. Sa bukë gaton ndi këtu? Apo se ndi, një vit normale, po themi. Në do të ajo çdo ditë ke numër të caktuar. Jo, përgjithësi ditë janë zakonshme. Vetëm me rast festash përshon provimi. Tani është 800 ca bukë. Këtu, kjo është. Po me të vogla, me të mëdhaja, bukë misteri, te reportazh duhet ta bëj jo për të bërë reklam bukës time. Po duhet të them popullit që kjo është bukë me grur vendi 100%. E për këtë më përgjithësi dhe analizat viti beja të uja kur të doj, për grurin që unë grumbulloj nga fshatar dhe shërbimi që u bëj. Dhe ata ndje respekt ndaj meje, çdo vit sa marron prodhimin marrin telefon, e korrëm grurin dhe ai ose është gati për të korrur apo jo. Dhe vetë e shikoj unë, kjo më. Pra furnizim e ke, domethënë organik që thotë, domethënë nga fermerët. Po, vetëm nga fermerët, nuk se kam ide fare si është pe gruri importit. Po. Sa lloj bukësh mandi? Këtë do të thoshim. Unë mund bëj dhe bukë. Unë bëj një lloj buke vetëm, që në gjithë fabrika, bukë. Ase zez, ase bardh. Ashtu në gjithë fabrika. Si pas Miell. Sepse miellat e zi, buka, qytetarët janë mësuar ta shikojnë bukën të bukur. Buka e bukur ka shumë gjëra brenda. Më qenë se po flasin për bukë. Mund të shohim atë që të shohim, unë një prodhim, unë panine nuk bëj, se mielli im i zakonshëm nuk bën panine. Panine është e bardhë, do të vi, ose do solucion brenda që të vi. Unë nuk bëj panine, nuk bëj bukë me ngjyra, bëj bukë zakonshme, mielli i vendit vetëm të bukë bëj. Mund të shohim atë që të konkretizojmë. Për këtë jemi sot, ku të shikoj. Ti me tjetër miell bën gjithë bukët, apo jo? Vetëm kjo, që i themi frangjolla nuk bëhet me miell vendi. Kjo është me miell kjo është miell grek. Është miell grek. E kërkon qytetari u s'kam sa t'i bëj. E prodhon në funksion të qytetarit. Po, vetëm kjo. Pastaj, çfarë janë të gjitha këto? Duke filluar nga misri që e grumullojnë nga fshatarët e bluaj vetë e pjek vetë. Pra kjo është i bukë misri, ë? Bukë misri e bardhë. Bukë misri e bardhë, po. Kjo. Edhe kjo është me miell vendi që kjo është dhe pamaja, është vetëm me prunë të ardhur. Vetëm me prunë. Pra, kjo prodhohet nga mielli jot, apo jo? Nga mielli i grunit që merret nga fermerët. Ani kjo është buka masive. Buka zakonshme. Kemi vite që prodhojmë, kemi gati 30 vjetë. E ketë prerë. Kjo është e keqja tani. Si është punë e bukës, është punë e shalqinve që e pret tani dhe të hash në basë 10 orëve që ikën shia. Ajo tahet. Kështu e tunë, i kanë numër thikat qytetarë tanë. Kjo është me shitur, me kërkuar, po. Kjo është e madhe, kurse këto janë të vogla. Dhe marrë familjet e vogla. Po tani ata kanë ngelur nga 2 veta çdo familje. 2 veta. Po këto edhe këto të njëjta buke, edhe këto janë në tepsi. Ato piqen janë prera, ja. Të prera. Ashtu stan. Kurse këto piqen direkt në furrë me tulla. Domethënë njerëzit ose familjarët a klientët i duan të prera. Kjo është e keqja, pra do ta provosh bukën. Edhe do ta ftofësh se nuk prihet të ngorohet. Jetë mastikës. Jetë mastikës. Po që tjetër, çfarë bën? Çfarë të këto? Janë dhe këto tani byrek. Këto është për plotësuar punë. Byrek. Këto janë për byrek. Nuk ka nevojë për punë, po do i byrek. Ka kalimtar, apo është kush? Shiten dhe këto. E këna me qenë dhe punë. Si që thash dhe njerë, mbajnë familjen, jemi deri të ku mirë.
Deri diku mirë. Dhe në emër të Belës të të uroj suksese dhe ta zgjerosh dhe më të jetë nëse. Faleminderit. Respekt për ju, respekt për gjithë zonën e Belçit dhe Koçovës, se jemi një kënaqësi kur vim Belç dhe pim një kafe. Për këtë unë tepër e kam bërë këtë reportazh, dua që unë njihem andaj siç e dini ju jam dhe muzikant, jam muzikant, më njeh të zonën. Respekt për ju. Kënaqësi. Edhe një herë të falenderoj. Faleminderit. Të nderuar teleshikues. Se që në dojtët, kjo ishe emisioni i sotëm, ku ishim tek fabrika milë të zotit Fitim Moqa, tek furra dhe këtë dyqani shitës, pra i ka të libra të 3 program. Ciklin blu. Edhe unë i roj sukses e këti, dhe ju teleshikues, ju falemderit për momentin, miru të koshin në emisionet tjera.